Jo tani. Mos më kërko të t'jap një përgjigje, kur brenda meje ka ende aq shumë pyetje pa përgjigje. Mos më kërko të buzëqesh, kur kujtimet e tua më vijnë ndër mend sa herë mbetem vetëm. Mos më thuaj se gjithçka do të rregullohet, sepse ka disa gjëra që pasi thyhen nuk kthehen më si më parë. Jo tani, sepse ende më dhemb, ende më dhemb mënyra si u largove, sikur gjithçka që kishim ndërtuar bashkë të mos kishte pasur kurrë rëndësi, më dhemb heshtja jote, më dhemb mungesa jote. Më dhemb fakti që dikur ishe personi që më njihte më mirë se kushdo dhe sot je bërë një kujtim që mundohem ta mbaj larg. Kam dashur të të harroj, shumë herë kam thënë me vete se do të jetë dita e fundit që do të mendoj për ty, por pastaj vjen një këngë, një rrugë, një aromë, një orë e caktuar e natës. Dhe papritur, gjithçka kthehet. Kthehen bisedat tona, kthehen të qeshurat, kthehen të shëfimet, kthehen ato momente kur besoja se ti do të ishe aty edhe kur bota të kthehej kundër nesh. Dhe ndoshta pikërisht kjo është ajo që më dhemb më shumë. Unë besoja tek fjalët e tua, besoja tek premtimet, besoja tek ne, dhe ndërsa i ndërtoja një të ardhme në mendjen time, ti ndoshta po përgatitesh të largohesh. Jo, jo tani. Ndoshta një ditë do të jem gati të të dëgjoj, ndoshta një ditë do të mund të flas për ty pa më ndryshuar zëri, ndoshta një ditë do të mund të kujtoj gjithçka që kemi kaluar dhe të them: ishte bukur, por mbaroi, por sot nuk mundem. Sot ende ka shumë gjëra që dua të të them dhe shumë të tjera që nuk dua t'i them kurrë, sepse kam kuptuar se jo çdo ndjenjë duhet shprehur dhe jo çdo njeri që do duhet ta mbash në jetën tënde. Kam luftuar për ty, kam falur më shumë se ç'duhej, kam heshtur kur duhej të flisja dhe kam folur kur duhej të largohesha. Dhe në fund, humba diçka më të rëndësishme se ty. Humba veten. Tani dua ta gjej përsëri atë njeri që isha përpara se të të njihja. Dua të mësoj të zgjohem pa kontrolluar telefonin, dua të kaloj një mbrëmje pa pyetur veten ku je. Dua të dëgjoj këngët që dikur i dëgjonim bashkë pa më ardhur keq. Dua të kaloj pranë vendeve tona pa ndjerë atë boshllëkun në kraharor. Dua të jem mirë dhe ndoshta kjo është arsyeja pse të them: jo tani. Jo sepse nuk të kam dashur, jo sepse gjithçka është zhdukur, por sepse për herë të parë duhet të zgjedh veten. Nëse më kërkon të kthehem, jo tani, nëse më kërkon të harroj, jo tani, nëse më kërkon të besoj përsëri, jo tani. Më duhet kohë, sepse zemra ime nuk është një derë që hapet dhe mbyllet sa herë dikush vendos të largohet e të kthehet. Ajo është lodhur, duke pritur, duke shpresuar dhe duke justifikuar mungesat. Prandaj këtë herë nuk do të vrapoj pas teje. Nëse do të më kumtosh, do të më gjesh duke ecur përpara. Nëse do të më kujtosh, do të kujtosh dikë që deshi me gjithë zemër. Dhe nëse një ditë do të kuptosh çfarë humbe, ndoshta atëherë do të jetë shumë vonë, sepse unë nuk mund të qëndroj për gjithmonë në të njëjtin vend, duke pritur dikë që nuk dinte nëse donte të qëndronte. Jo tani, tani. Tani dua qetësi, tani dua të shërohem, tani dua të mësoj përsëri të buzëqesh pa ty. Dhe nëse një ditë zemra ime do të jetë gati të të fal, do ta vendos vetë. Por sot për herë të parë po i them vetes: mjaft. Jo tani.